Kultivuesit e luleshtrydheve në kafara e të fierit, në pikun e sezonit të vjeljes, janë duke u përballur me një sër vështirësish, si mungesa e fushisë punëtore, luhatja e çmimit, si dhe mos shlyerja e faturave nga pikat e grumbullimit. Fermierët shprehen se mungesa e politikave mbështetëse nga Ministria e Bujqësisë po i penalizon për të shtuar sipërfaqet e mbjella me luleshtrydhe, ndërkohë që kërkesa në tregun evropian sa vjen e shtohet. Në këtë sezon njërë, sidomos, janë të pesticidet edhe me çmim shumë të shtrenjtë që ne nuk na i leverdis, po edhe nuk janë të sakta. Nuk ka prodhim, është shumë i dobët prodhim. Shteti nga shteti ka qenë zero, talisht kam 3 hektarë, po pse mos i bëj 30? Po të ketë një përparësi, është një kulturë që fillon 11-or, vjelja deri në qeshor, nuk është një kulturë sot për sot. Unë nuk kam leverdit të marë punëtori, pse? Nuk kam. Nuk kam të ardhra që të marë punëtori të them që për tete mora mirë, e dija punëtori të këtë halal. Unë ndimën e kërkoj, tua ndim nga shteti. Se, është një gjë që nuk i përballojmë dot. Ndër të tjera fermierët pohojnë se zona e kafarajt njihet si ferma më e madhe kultivimit të luleshtrydheve në Shqipëri, ndërsa shtojnë se dëmi që u shkaktohet nga mungesa një tregu të sigurt është kolosal.